Me pikafe? Kryemadhi në Elbasan ka prezantuar platformën e LSI-s, por është përplasur me policinë pasi kjo e fundit kërkonte respektimin e rregullave që synojnë të frenojnë përhapjen e koronavirusit. Një grup efektivësh janë afruar në vendin ku ishte planifikuar organizimi për tryezën mbi arsimin, duke i kujtuar kryetares të LSI-s dhe grupi që e shoqëronte se nuk lejohen grumbullimet më shumë se 10 veta. Kryemadhi ka sfiduar efektivët, duke u kërkuar të plotësonin fletën e gjobës dhe duke mos kursyer as akuza ndaj tyre se po bëheshin ushtarët e politikës. Prej dy ditësh policia ka intensifikuar kontrollet për shkelësit e rregullave anti-Covid. Forcimi i kontrolleve vjen pas deklaratave të kryeministrit Rama, i cili përmendi edhe politikanët që sipas tij janë ndër shkelësit e masave të vendosura, sidomos këto kohë që janë intensifikuar edhe takimet në funksion të fushatës elektorale. Një ditë më parë Rama e ka përmendur kryetaren e LSI-s duke i përcaktuar daljet e saj si spektakolare, ndërsa ka kërkuar nga policia të zbatojë detyrën dhe të vendosë gjoba edhe për politikanët që shkelin masat dhe japin po ashtu një shembull të keq, në një kohë që shifrat e infektimeve sa vinë dhe rriten.